Programa të ndërruar të rishikues, mirë se vini në Making of. Në këtë puntat kemi përzgjedhur të gjithë këtë emision ta dedikojmë një ndër regjisorëve dhe skenaristëve, Fatmir Koçi. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirë se ka ardhur. Faleminderit juve për ftesën. Falenderoj që pranuat ishit i pranishëm. Po tani këtë bisedë me një nga filmat më të suksesshme në kinemat tona, Amsterdam Express. Ju është dashur shumë kohë për ta realizuar, për ta sjellë, për t'ia përcjellë publikut shqiptar. Sa i vështirë ishte nga fillimi dhe si nisi? Është gjithmonë e ditur që filmat të cilët kanë temë në kohën reale me cilën jeton krijuesi, pra dhe prodhimi i tij do t'i shkojë spektatorit i cili është duke jetuar pikërisht ato fenomene, atë ngjarje, atë kohë, janë gjithmonë të vështirë. Të gjithë e dinë që në fund të një filmi ose kur filmi përballet me publikun, për erë do ketë komente kritika, gjë që është në të vërtet fati i mirë i filmit, nëse kalon me debate, me polemik, me kritika, me komente, por gjithmonë interesi është që të pritet sa më mirë dhe të shikohet nga sa më shumë njerëz. Në këtë kuptim, ka dashur kohën e vetë. Po them 3 vjetë të mira, si kohë, vështirësit dihet janë të gjitha lojeve, por unë do veçoja 3, një skenar i paralizuar dhe i pa arritur nuk premton kurse si për një film të mirë, jo më për një film me sukses, jo, është e pa mundur. Skenari ka kaluar në disa faza. Duket që ju është dashur kohë, sepse keni ardhur 4 vite pas kohës e kometës. Po, fa tjetër, 4 vite me më shumë bile. Edhe, nuk ishte se e kisha fiksim të bëja këtë film. Nuk doja të bëja një film të emigracionit. Tashmë në Shqipëri, edhe një pjesë të mirë të Evropës jug qëndrore dhe jug lindore, ka marrë fund, si me thëna, i emigracionit të iki, sepse je i lirë të shkosh kudo sot, por ama nuk mund të jetosh më shumë se sa 3 muaj. Ky është një lloj kufizimi akoma ndofta dhe më i fort dhe më i madh se ai i pari. Ku mund të ikje, por ama nuk të detyron të njëri të ktheshe, sepse ti e kishe të ndaluar të ikje, pra nuk mund të merje do të vizë. Tani më je i lirë të ikësh, të kërkosh një vënd tjetër. Natyrisht është e mundur edhe brënda këti regulli që ta shkelësh atë me arsye të caktuara, me klauzola të caktuara, me formate të caktuara që mund të jetosh diku. Po ama nuk je më emigrant klasik që ikën nga sytë këmbët. Kjo ka qenë ndryshimi, i cili duket në pamje të parë si një gjë e vogël, për fatin e një personazhi, siç ishte Bekimi në Amsterdam Express, i cili do të ndërtojë një shtëpi të madhe në rrethinat e Tiranës, në Bathore, e kemi vendosur filmin, dhe me një shkon në Amsterdam se do të mbaroj familja, nuk ka para, do të mbaroj shtëpin, dashuron një vajzë, e thot do ikit bëj para. Mirë, po aty shpërfaqet e gjithë, edhe bota e ti, edhe mënyra se si ai e koncepton vendin e ti dhe vendin ku ka shkuar, pra botën, që e rrethon, lirin e ti, konceptin e familjes, konceptin e dashuris, aty martohet për letra befas me një vajzë me cilën ka një histori dashurie, ndërkohë që dashuron martën. Më thënë, është kompleks, pra ndaj, në këtë kuptim ka dashur të sitet të mirë, dhe unë kam bashkëpunuar me një skenarist nga Wellsi, po që është englez, do më thënë me komësi, me dokumenta, jeton në Mbretërinë e Bashkuar, Jonathan Pryce, që e ka hapur, dhe ka qenë dhe bashkëprodhim me një kompani Fame, me Mike Downey dhe Sam Taylor, në Londër, edhe në Holland, në Rotterdam. Spunto fillestare nga nisi e gjithë kjo? Të them të vërtetën, nuk e di saktësisht, po e nduar apo ka një fakt, nuk është bazuar specifikisht në një ngjarje reale, po ka një gjë që unë e kisha pikasur. Dikush më tregon një si me komedi, si me qeshur se sa e çuditshme është që shikon ndonjëherë kur në udhëtime, sidomos kur kthehesh, një burr shqiptar nga Veriu që kthehet, që jeton në Tiranë, po me origjinë nga Veriu, që kthehet nga Londra me një vajzë, me një grua, me një femër cilën është martuar, pra me një grua. Dhe në të njëjtën kohë, mund të shikosh që ka edhe një grua tjetër me dy fëmijë, apo me një fëmijë. Do me thënë, ka qenë një spunto e tillë, unë e mbaj mend, po unë nuk ju referova këti rasti, në të vërtet. Për mua do ishte shumë e vogël
ironia mbi këtë fenomen, apo kritika mbi këtë fenomen, apo ta vija në dukje. Për mua ka qenë më e rëndësishme se në çfar momenti një individ i caktuar jeton sot në raport me atë që është rreth tij, pra me sidomos me fal me Evropën perëndimore. E thash edhe në një moment pas filmit, nuk më kujtohet në cilën prononcim e kam thënë që nga një kisha menduar që në Shqipëri jo vetëm një pjesë e madhe njerëzve që merreshin me ose një pjesë e njerëzve, jo vetëm meshkujt, po dhe gratë sikur kishin marrë një si pamje mafioze. Do të thënë, jo në kuptimin klasik të saj, po si një gjë që të dalë ku të dalë, ta marrim dhe këtë, ta bëjmë dhe këtë, të shkojmë, do të thënë, qoftë edhe në rrugë, kur njeriu kalon në rrugë, çfarë do ti pse më shef, ku do me makina, me gjëra. Do të thënë, çdo lloj sfide kishte vajtur në një nivel të ulët. Dhe kjo është, e them, është pjesë e tërës. Por un kam dashur dhe spunto kryesore ka qenë ajo që unë vetë jetoja në raport me Tiranën, me vendin ku unë jetoj aktualisht. Që në nisje, përmendëm pak më parë edhe bekimin, që në nisje skenarin dhe të gjitha e keni shkruar për Blerin Destanin. Keni vendosur rolin, jo skenarin, rolin e tij. Do të thotë që në fillim për të. Po, e kam vendosur. Çfarë pikërisht? Çfarë ka Blerimi që ju ndjeni mirë dhe mendoni ta vini në rolin kryesor? Tre gjëra për rolin e bekimit. E ka në genin e ti, e ka në përbërin e ti, e ka në kompozimin e ti psikofizik, këtë njeriun që përfaqëson shqiptarin deri diku tradicional, por dhe shumë modern në të njëjtën kohë, ose më saktë, por dhe i hapur për të qenë i hapur ndaj botës, që e ka fuqinë që të jetë i hapur. Gabon apo jo, kjo është tjetër gjë, por që e ka atë mundësi dhe atë peshë që t'ia jap vetes këtë peshë tjetër. E ka këtë thellësi. Blerimi shumë i thellë si natyrë. Me të vërtetë është i thellë si natyrë. U përfshi i tërë në film. Urdhëro? U përfshi i tërë në film. Po, dhe duke e parë këtë gjë, pikpyetja ime ishte ose pyetja, a e do ta mbajë dot këtë dramë? Pra do ballafaqohet me një familje, me një vajzë të cilën e do. Atje do të krijon një marrëdhënie, do martohet me dikë tjetër, krijon një marrëdhënie kur ajo i thot që jemi martuar me letra, ai gati shokohet. E ka dashur atë se do bënte letrat, mirëpo nga ana tjetër nuk është dhe shumë e thjeshtë. Termi i cili mua s'm pëlqen personalisht, tradhti apo një marrëdhënie dashurore apo një flirt apo një kërcim apo një pasion me dikë tjetër, kur ndërkohë ke një marrëdhënie me ndjesore e cila emocionale, dashurie e cila ka arsyet e veta pse ka qëndruar kohës apo pse është e tillë, dhe befas ka një shpërthim, një krisje dhe ndodh një gjë tjetër, duhet pra një natyrë që të ketë një farë thellësie humane, njerëzore ta mbaj. Pra drama do një shtrat ku mund të flejë mirë dhe aty dhe të përballet. Dhe Blerimi e ka këtë. Dhe e treta është shumë punëtor, do me thënë që ta bën shumë të letë punosh me të. A i, Jamesi dhe një pjesë e mirë, aktorëve Vasian Lame, për shumë Raimonda Bulku, dhe se s'poj përmënd do të gjithë, ishte shumë e letë për punuar, Delinda Zhupa, e kupton, ndërsa kishte aktorë, të kishin dhe role kryesor, ka qenë jo pse ishte keq të punoje, të shkoje në këtë rrugë, pra të shpërfaqeshin vështirësitë për të punuar, por nuk ishte kaq e thjeshtë sa me një pjesë tjetër të aktorëve. Mund të themi që Blerimi është shëndëruar në aktorin tuaj të preferuar. Është i preferuar, por jo i vetmi. Po është i preferuar sepse ka disa cilësi psikofizike, të cilat thuajse nuk gjenden. Nuk është e lehtë të marrësh rolin e heroit apo të protagonistit në film. Po, është e pamundur të ndodhet edhe në kinemat shumë të mëdha, madje edhe në kineman amerikane. Fal, do të thënë, shumë pak aktorë kanë këtë status. Edhe atje, e protagonistit, jo të heroit në kuptimin e heroit, në kuptimin pejorativ të kësaj fjale, apo po quajmë të vjetër, të vjetruar, po të protagonistit në film. Në këtë film luan edhe Olta Gixhari, një rol për shqiptarët në basë jo të mësuar në rolin e lesbikes. Është një rol i vogël. Shumë i vogël, por... Po, është një rol i vogël, i cili ka, por i rëndësishëm dhe i bukur për mendimin tim. Diçka që nuk e kemi parë në filmat shqiptarë.
Po, nuk ka ndonjë le të themi edhe pse unë do doja sikur të ishte në të ishte më i shtrirë apo më i thellë në një rastin e një filmi tjetër, nuk do kisha problem të bëja një film dhe në qendër të ishte hero kryesore protagoniste, pra karakteri i parë të ishte një lesbike. Nuk do kisha fare problem dhe ndoshta e bëj. Ose e kundërta. Nuk kam unë viktimizime të vetvetes për këtë gjë, o jo mos, se kjo është kështu, deri këtu mund të preket. Me të vërtet jo. Por roli ishte i tillë, ajo e pëlqen Martën, e pëlqen për arsyet e veta, do me thënë, je e veçantë, kjo është ajo thelbi, ajo do një gjithë veçantë, vetë jeton me këtë bandën e këtyre djemve, e kupton? Që ne nuk e di mund tjetë dhe bi, e kupton, mund tjetë edhe biseksuale, le themi. Por është roli veçantë dhe Olta e ka bërë me një kurajo të lavdrushme, me të vërtet, unë jam minjos për këtë gjë, por nuk është një rol që ndryshon rrjedhën e filmit, ose rrjedhën e aktores kryesor, e karakterit kryesor të filmit, Martës. Marta i thotë, asnjë nuk kanë përqyer meshkujt, edhe i thotë, jo, po femrat, ato gjithmonë. Dhe më thënë, ky është thelbi karakterit të Dorës, që luan Olta. Sa të vështira kanë qenë xhirimet? Dim që janë bërë në Amsterdam dhe në Tiranë, në Bathore. Po, ne kemi xhiruar 9 ditë gjysmë në, them gjysmë sepse kemi filluar një mesditë, atë ditë që mbritëm në mesditë, në mazditë e vonë, po filluam xhirimet mazditë e vonë. Nga ora 4:45 u përgatitëm, dita ishte e gjatë sepse atje bëhet natë në gusht, në fund të korrikut aty bëhet natë në orën 10:30, 11, imagjino, bëhet natë në 10:30. Edhe koha ishte për të punuar dhe punuam. Dhe në Tiranë 21 ditë, ndoshta 22, le të themi, dhe ka qenë e vështirë, ka qenë e vështirë. Në Amsterdam çdo gjë ishte organizuar perfekt, në Tiranë ishte çdo gjë organizuar shumë mirë, dhe jo mirë, po shumë mirë, me të vërtetë ndryshe nuk do të kishim arritur të punonim kaq shpejt. Grupi ishte i mirë, producenti ekzekutiv Dritan Huqi është shumë i zoti për të organizuar këtë film, po megjithatë ne kishim shumë vende xhirimi, edhe pse ishte në Bathore një pjesë e mirë. Ajo që ishte sfida e vërtetë ishte treni i vjetër, treni ynë, i cili ne xhirojmë me trenin e linjës Tiranë-Pogradec dhe kthim për 4 ditë, përfshi dhe Tiranë-Vor-Vor-Budull, i cili është për këtej nga pjesa që shkon për në Shkodër, ku ishte edhe skena finale. Unë tre do veçoja si vështirësi të më dha të këti filmi. Pra pas skena do e ndjekim më pas, kështu që... Oke, tre do thoja që shpejtësia e madhe me cilin kemi punuar, është shpejtësia e pa zakont televizësh, edhe të gjirosh me këtë shpejtësi dhe t'jesh i përpikt, dhe t'arish atë gjithdo, sepse kusurja apo dëmin aktorët dhe mbajnë, nuk diskutohet. Aktorët janë ata që vjen në presion, në presionin më të madhë. Natyrisht vjet regjizori, vjet drejtori fotografisë, vjet producenti ekzekutiv, e ndofta figurat e para në film, po aktorët do ta marrin peshën më të madhe. Pra, skena do të dështojnë ose do të jenë të arrira. Ky do të jetë disbalancë apo balancë. Po arrit e këtë balancë me shpejtësinë dhe me energjinë e madhe për t'i bërë gjërat me atë rotullamen, me atë ritmin e duhur, atëre ke bërë atë që duhet. Por në qofë se kjo kriset dhe qajet, ke dështuar. Në ndalimi pak, në doja dhe tek bugjeti. Po bugjeti fillestar ka qeni menduar që t'ishte rreth 1 milion, asë bëj eurës, bëj, ishte une e kam kundështuar që në fillim, kam thënë që kjo nuk do t'arjet, ma dje nuk u arrit asë pak më poshë se kjo dhe bugjeti është diku ke 470.000 euro, afërsisht, edhe ishte fat që patëm Popo Film në Amsterdam me bashkëproduse Kuba Zhutkovski, cili e pranoj ofertën time për të qenë koproduse në minimumet e nivelit, po ashtu edhe Mike Downey dhe Sam Taylor nga Fame e Londrës, kështu që një servis i filmit i cili mund të kushton të ndofta dhe mbi 250.000 euro, ne e siguruam në Amsterdam, ne e siguruam me 1/3,
dhe ndofta dhe pak më pak, edhe arritëm të xhironim atje duke e hapur dhe prodhimin dhe produksionin, duke i bërë një favor dhe një të mirë filmit dhe vetes për të patur dhe treg në vendet e Beneluxit, Holland, Belgjik, Luksemburg të paktën, po ndofta edhe në pjesën e Evropës Perëndimore. Ka qenë buxhet i vogël, me thënë të drejtën, për këtë lloj filmi, edhe pse filmi ka dalë shumë. Po, do me të reflekton nivel tjetër të buxhetit, po. Sepse ne zgjodhëm kamerë më të mirë, këtu nuk kjo, ose një nga dy kamerat më të mira që është aktualisht në qarkullim, gjiruam me një teknologji nga më të përparuarat, kjo duhet bërë, ndryshe, përse kurse në buxhetit, o pse e bëm pasaj. Edhe post-produksioni u bën Amsterdam. Që do të thotë shumë. Keni surprizuar me përzgjedhjen e aktorit shqiptaro-amerikan Biberaj? Po, Gjemësit ja kësha dhënë skenarin 3 vjetë më parë. Dhe aji e pëlqeu rolin, aji është i njohur atje për filma, për role shumë të vegjel, ose të vegjel, jo protagonist, pa tjetër, për role negativ, dhe ka një thënje për Gjemësin që në shumë filma vritet, këtu nuk vdes, hidhet nga treni, sëpse e thot me atë frazën, unë kur nuk vdes, në të vërtet, unë nuk doja e që personajit ti të vritej, dhe më thënë që bekimi të aqëllonte në tren, sepse për mendimin tim, vrasja dhe vdekja nuk ka fuqin që kontradikta e të jetuarit në dramën e madhe siel, apo impakti që ka një personaj i cili nuk vdes me atë që vdes, ose që vritet, qofte dhe një mënyrë heroike, apo po e quaj kështu në mënyrë skematike apo vulgare, edhe Gjemësi e pranoj këtë gjë, jo për kundër shti apo për që ndryshe në filmet që ka luetu, po i pëlqeu roli se rol kryesor, edhe unë me të vërtet jam tejet i lumtur që ai ka bërë një rol të tillë. Ishte aktor që s'kishte nevojë të punoje me të, do më thënë shumë. Kuptoheshet. Me njerë, ishte aty. Dhe profesionisti vërtet. Në këtë film, se nuk jeni përqëndruar të jepni një temë, të jepni një, të përcillni një mesazh shikuesit? E di si është kjo puna mesazhit, unë vërtet, që në fillimet e mia s'kam besu ke mesazh, tek një mesazh, apo që të thua që kam këtë mesazh, apo filmi si edhe këtë mesazh, apo këto mesazhe. Thjesht doni që së cili ta kuptojnë në mënyrën e tyre? Doja të ishte më i hapur në... Teoria apo praktika e të dhënit një mesazh... Nuk ju pëlqen ju personalisht? Jo vetëm kjo, po, nuk më pëlqen. Jo, nuk më duket shumë realiste, nuk më duket shumë e vërtet. Mendo sa miliarda njerëz do kenë mënyrën se si do ta thithin këtë gjë. Natyrisht, një film i drejton ata. Në qofë se në një film e vret personajin, ti i ke drejtuar ata nga një keqardhje. Apo nga një sentiment i caktuar, apo u ke hedhur atyre një emocion të caktuar me atë që ka ndodhur në ekran, me atë ngjarje. Në të vërtet, unë doja që Bekimi dhe Marta në fund të takoheshin. Në qoftë se ky është një lloj mesazhi i hapur, se cili do të mendoj aty, do të shoh di pak nga jeta e vetë, por ka një të vërtet në gjithë këtë gjë. Që të nisesh nga rrethinat e Tiranës, apo të një metropoli në Europë, në një qytet të madhë, ku bota legale dhe ilegale, pra e ligjit, po dhe e krimit, po edhe e seksit legal, apo edhe e drogës, është shumë evidentuar dhe evidente, dhe ti atje kërkon të bësh para, shpejt dhe të kthesh me çdo rrugë, unë mendoj që është mesazh shumë i qartë që ti në fund kthehesh me duar bosh, pasi ke humbur çdo gjë, në vendin tënd dhe i vetmi njeri që ti takon dhe që apo i vetmi gjë që ka mbetur është një njeri me cilin ti u ndave para cakosh një viti, dy vjetësh, 6 muajsh, nuk ka rëndësi. Dhe u ktheve përsëri në ato shinat e trenit atje. Ky mesazh të mund, është mesazh i njerëzor që ajo që ka më shumë vlerë se ndërtimi një shtëpie, se një thes me para, apo mira të ftuar në ditëlindjen tënde, është një njeri me cilin ti do të jesh. Mendoj unë. Në fillim, keni dashur të quanit Lodra në qatin time. Jo, Anglia në qatin time. Më falë, Anglia në qatin time. S'kishte kuptim si titull. Ishte vetëm si një trill. Po se janë këta flamujt që vënë në për qati,
Për shumë në Bathore, ose në shumë ndërtesa ka të pambaruar, apo gjysëm të mbaruar, apo që janë duke mbaruar, apo dhe ku jetoj njerës, kam parë flamurin englez, flamurin shqiptar, flamurin gjerman, flamurin shqiptar. Sidomos englez, atje ka shumë emigrim në Mbretërinë e Bashkuar. E nga kjo ka qënë ideja. Më pas e ndryshua, Amsterdam Express është si një, më thënë, ajo shpejtësia pas stacion që shkonë gjitha drejtim, gjitha kajet. Kthehet, shkon, vjen, po që nuk ndalon kur. Dhe kjo është ideja për të bërë çdo gjë mund të ndodhë. Amsterdam Express është kjo mund të jetë mesazhi, çdo gjë është e mundur të ndodhë, me këtë lloj loje, me këtë lloj lëvizje. Shpresoni për një premierë botërore me këtë film? Po ne kemi çuar filmin në festivalin e Cannes, në Londër, në Skoci, në Edinburgh, në Rom, në Venecië, Toronto, New York, besojmë që, po pa tjetë, që do ketë në Rotterdam vitin tjetë do jetë, në shkurt, në 2015, nëse filmi është available për 2014 dhe për 2015. Sëpse tani kam baruar, në data zyrtare është 27 shkurti. Ndjeni i plotësuar, i knaqur mbas gjithë këti, gjithse punët madhe, po jam i knaqur, i plotësuar nuk mund të them, nuk mund të them, po jam i knaqur sepse ka tre gjëra në këtë film. Është film i ndërtuar, i menduar shumë mirë, unë më pëlqen të improvizoj, po në këtë film nuk ka pasur thuaj se fare improvizim, thuaj se fare, ka qenë çdo gjë e menduar e shkruar e vizatuar në storyboard që do të ishte kështu. Sepse është delikat, është 91 minuta. Substancë, strukturë, stil, po, dhe ka dhe stil, ka dhe stil, po do më thënë, kjo ka qenë ajo, po. Kjo ka qenë ajo që unë doja të bëja. Prandaj, them, jam i knaqur. Oke, urojmë që të shkojë sa më lartë. Kjo, pritet. Nga spektatori fare gjithmonë. Oke, do ndalemi pak edhe tek Koha e Kometës. Një ndër punët tuaja më të mirat para nga publiku shqiptar, të thëna. Është film kretë ndryshe. Dhe me thënë, mund të them që ndryshon si dita me natën me... Unë një gjë kam dashur e kam menduar, bas filmit nekrologi kam menduar një gjë. Do bëj filma kretë të ndryshon nga njëri tjetëri. Nuk e di nga më ka ardhë kjo ide, me siguri nga impakti që kam patur nga kinasët që unë qmoj. Nuk përqen të mbash një vizë? Jo, nuk më përqen mua të bëj një film që në gjanë 20 filme një loj. Gjdo gjithë të jetë ndryshe? Them, më përqen që filmi si pas një story të caktuar, një subjekt të caktuar, të kryohet një stil të caktuar, mundësisht, me aktorë të ndryshëm. Nuk përjashtohet rasti që mund të marrësh një aktor në 3-4 filma. Për shumë, De Niro ka bërë 5 filma, 6 filma me Scorsese. Edhe ka filmat më të sukseshëm. Po marrë, ose këtu, kinemaja jonë, për shumë, Ricard Ljari ka bërë 2-3 filma me një regjizor, dhe themi, ose Jeff Detferi ka bërë 3-4 filma me një regjizor. Kur beson të aktore jo t'i preferuar, po se kështu kryohet, kështu kryohet imazhi dhe portreti dhe ndërtohet një aktor. Dhe ndërtojt dhe një film duke unisu nga një aktor. Është shumë e rëndësishme kjo. Në librin e Martin Scorsese, në mënyrën se i ka punuar, është unikal në botë. Nuk ka regjizor që ka punuar ka që ngusht, ka që lidhur dhe ka gjatë. Dhe ka që potencialisht lartë si që ka punuar Scorsese me Robert De Niro. Në këtë kuptim, ju përmëndët Koha e Kometës, është një film modern, do thoja, por me një imazh, me një paraqitje epike. Dhe jam me të vërtet te jetë i lumtur që e kam bërë këtë film. Këtë lloj filmi, i cili është mbështetur në një vepër me të vërtet shumë të arritur të Ismail Kadare, viti më mbrapsht. Natyrisht që unë doja një histori dashurie dhe ky ka qenë kushti, e kam thënë. Ky film ka marr pjesë në festivalin e Berlinit. Është pëlqyer shumë. Jo, jo në festivalin e Berlinit, jo. Ky festivali më i madh që ka qenë është shfaqur në Berlin. Por nuk ka qenë zyrtarisht atje, ka qenë në Montreal, në festivalin botëror të filmit, ka qenë në festivalet mëdhaja, në Phoenix, Arizona, në Scottsdale, e të tjerë, e të tjerë, po festivali më i madhi kategorisa ka qenë Montreali, që ka qenë. Në Venecije kemi shuar, nuk është pranuar në Venecije, ka pasu një problem me elementet fetarë. Mendoj se nuk janë kuptuar shumë gjëra ose nuk janë marrë shumë si duhet. Janë marrë pak
pak siloj, aty nuk luhet me asgjë, aty vetëm hidhet fakti, ironizohet fenomeni i madh, kur një qoftë edhe dogma më e përkryer fetare, kthehet në një klishe pa vlerë, ajo s'ka vlerë. Feja është liria e njeriut për besuar në atë që do. Dhe kjo është e pakundështueshme. Historia e ka provuar që njeriu i ka dhënë vetes të drejtë në realitetet mira vjeçare ko i ka jetuar, ta ketë këtë ngrehin, pra këtë, si të them unë, këtë jetë të ti të brëndshme që është besimi. Dhe ai do të besoj të kjo gjë brëndshme, sekrete, e fshet, e ti në formën që ai vetë do. Nëse kjo kthehet në një kontradikt apo në një mendim për të zgjidhur çështjet e përditshme tonat, këtu që feja ka dështuar. Tu dështon shteti, dështon feja dhe çdo gjë. Feja është liria vetë, domethënë e njerëzit. Për skenarin e filmit të Viti i Mbrapsht, jeni bazuar në romanin e Ismail Kaderes. Po. Pse? A pyetje e vështirë është kjo? Kjo është pyetje e vështirë. Shumica e ka ose ata që kanë shkruar për këtë film e kanë barazuar ose e kanë gjetur shpjegimin tek natyra e shqiptarit, do thoja për fatin, një pjesë e madhe këtu kanë gabuar, mendoj unë, që e barazojnë natyrën e shqiptarit që ikën kuturu, do të luftoj, s'di qa bën, lufton kundër gjithve, kundër vetvetes, nuk është që çdo njeri ka luftuar kundër vetvetes. Çdo komb në një moment caktuar, çdo etni në historisë së vetë, ka patur momentet e veta dhe do t'i ketë. Ky është një evolucion i vazhdueshëm, ku nuk mund të thuash që shqiptarët janë kështu, grekët janë kështu, turqit janë kështu. Është absurde, për shembull, çfarë është hedhur Balta, le të themi, që vetë perëndimi ka hedhur mbi perandorinë otomane, apo perandoria otomane, apo lindja mbi perëndimin. Është absurde. Është keqdashse, është të dyja palët kanë arritur zhvillime të mëdha, në kohë të ndryshme në histori, dhe më thënë nëse persët kanë qenë avantgard 5-6 mijë vjetë më parë, romakët atëherë nuk njëshin, ata erdhën 3-4 mijë vjetë më vonë. Dhe mendo ku jemi tani, kur perandoria otomane, e cila është perandoria më e madhe, le themi, ekzistence deri para 100 vjetëve, pak a shumë, e cila ka patu një impakt shumë të madhë tek historia jonë dhe e Balkanit, po dhe Europës në përgjithësi, po dhe e botës në tërësi. Dhe duke dalë nga kjo ide, Kadare ka gjetur diçka interesante kur i nxjerr këta fshatar, që thonë do ikim të luftojmë tani për vendin, i cili sapo ishte bërë vend me një mbret të huaj mbas gati 450 vjetëve. Pra kishte pushuar së qëni si një vend, po jo si komb, si një shtet, po jo si komb. Kjo ka qenë interesante, nuk kam dashur të bëj një vepër nacionaliste, bilej kam punuar me shumë, le themi, me këmbgulje për të mos e patur filmi këtë gjë. Është një ese kulturore dhe mendoj që nga ana e imazhit dhe nga ana vizuale do m'jep të dorë. Kjo endje këtyre njerëzve për të kërkuar luftën dhe në fund fare ky gjen takon dikë tek e cila me cilën afeksionohet, pasionohet pra është një femër me cilën në fund edhe martohet. Që ta mbyll, njeriu, unë mendoj që qoftë edhe ushtari amerikan, gjerman, shqiptar, turk, shkon në luftë se nuk di çfarë të bëjë. Unë për këtë unë jam i sigurt. Unë jam i bindur që në një kohë caktuar burra dhe gra do kenë diçka më të mirë për të bërë sesa lufta. Edhe ja faktet e fundit kur një pjesë e madhe e mendimit politik nuk do ta pranoj më luftën si një vegël për të zgjidhur konfliktet. Qoftë edhe sot ku jemi. Vështirësitë në të film kanë qenë shumë më të mëdha, se kemi xhiruar në dy vende, me shumë vende xhirimi, me një grup shumë të madh, me kostume. Po shumë e lodhshme për ju. Po shumë e lodhshme, por ka qenë kënaqësi. Domethënë, shumë ishte, nuk krahasohet me Amsterdam Express, domethënë për nga volumi i punës etj. Kjo ka vështirësi të tjera, por se është xhiruar pjesa më e madhe e filmit në Maqedoni, vetëm 4-5 ditë kemi xhiruar në Shqipëri. Keni pasur vështirësi sepse është miratuar nga qendra kulturore, por keni pasur vështirësi për ta financuar? Për ta financuar. Po, patjetër. Nga qendra kombëtare kinematografisë, këtë ke parasysh. Po. Nuk ka qenë lehtë. Ishte një film që kërkonte rreth 2 milion euro.
Më thënë, po. Ndonjë, edhe u bëj një përpjekje e parë, që nuk ja dolëm, dhe filluam përsëri mas nëntë muajsh, po. Ishte një film një të merë. Kur e mendoj tani, më duke sikur s'ka ndodhur, në të vërtet, për këtë gjë. Po jam i gëzuar që kam punuar me një grup shumë kulturor, kishte shqiptar, maqedon, austriak, gjerman, irlandez, serb. Një histori që nuk e njohin të gjithë, duhet të thënë. Po filmi është parë shumë në Kosovë, gati 20.000, 19.000 e ca bileta e shqiptu në Kosovë. Në Shqipëri nuk e di me të ndrejtën, 6-7.000, diçka e tillë. Po prapë, po besoj që e kanë parë në tek digitalbi. Më thënë, po nuk di sa është perceptuar... Nga rinia? A, jo, është qudi. Rinia e ka pëlqyer më shumë. E quajnë film modern, do me thënë, ju pëlqenë satira ati filmi. Është një tragikomedi, me të vërtet, ku... Letë themi për fati synet lëkut, dhe më thëmë të një mbreti mund të shpëton të mbretrinë shqiptare, apo fatet politike të këti vendi. Êshtë një ironi e hollë, është një fenomen i fort që ka lidhje me ende me kontradiktat e forta, ku edhe sot e kësaj dite, dhe më thëmë ka... Them që ka një temë universale, filmi, dhe ka një impact. Po përsa i përket personajëve, duke qënë se këthejme në kohë, sa e vështirë ka qënë përzgjedhja e personazheve? Pjesa më e madhe e personazheve ekziston në veprën e Kadares. Dhe kjo ka qenë fat i madh. Dhe në fakt, kjo ka qenë ajo ku unë jam mbështetur. Nëse nuk do të ishte personazhi i Shestan Verdhës, si e luam Blerim Destani, një fshatar i humbur, një malësor i humbur, edhe Kuz Baba, që ishte një personazh që donte që të jetonte endem me nën perandorin turke, që ishte homoseksual, një orë. Perandoria turke, për ata që se din, ka qenë shumë tolerante ndaj fenomeneve homoseksuale. Shumë tolerante. Këtë e shkruajnë historian përëndimor. Edhe ata vetë, po sidomos historian përëndimor. Pra e kanë, është e pranushme nga gjithë. Dërsa personajja njëzës, që është një murgesh, e cila mbetet në rrugë, sepse babaj do të mbyllë në një kuvend, që ka që normal kuvend katolik, dhe ajo nuk do, është personajji sajuar nga, i kryuar, më të nga mua, cingurja të regova Ismailit, tha, interesant dhe tha, e pashi nuk ishte besim, më të në që mund shkon të dera ty dhe me të drejt, sëpësa i e ka si personaj, pa e ka në 4-5 fjali, që e përmend të garën fetare, edhe unë këtu mora s'punto për të bërë 1/3 në filmit, dhe më të në, është një, ka që një kurajo për të kryuar personajin e Anjezës, por personajet bazë kanë qenë të gjithë. Kjo ma ka lecuar. Punën. Dushe nuk dhe ta bëja. Ka qenë e pa mundur. Në ndalimi pak, sepse jemi në mëndat e fundit, dhe të Tirana vitet 0. Viti 0. Viti 0. Si e rëdhë kjo të ju, duke qënë se... është një film me një stil krej tjetër, nga të tre filmat e mi, qofë nga nekro të metrajë i djatë, qofë nekrologi, qofë Amsterdam Express dhe të kohë e kometës, është një film që ka, do thoja, indërtuar mbi elipsin në kinematografi, ku koha reale nuk i përket exakt kohës reale ku zhvillohen në gjarit, po ka një kapërcim për atë që shije dhe për atë që ka kaluar, pra filmi nuk është narrativ linear në të tërën e vetë, bën kapërcime. Këtu ka qenë pak vështirësia për të thithur në fillim, të këshikusi shqiptar ka qenë një loj shoku, është një film midis me shumë me një realizm gati-gati dokumentaresk, ku unë kam bërë shumë kujdes të moskaloj të caku i ati momentit që quhet nivelli akullt. Një film pa emocione, super realist, naturalist, merë pamin e reportajit. Kjo ka qënë vështirësia ati filmi. Por, tendenca ka qënë që t'ishte sa më pranë realitetit ku që ne përbaleshim, që jetonim në tonë. Mendo në 2000-shin, në mes, më kujtojë, tek stadiumi Dinamo, aty ishte një fush akoma,
ku sot nuk ekziston, aty ndizej një zjarr gjigant. Një zjarr që shkonte 10 metra i lartë. Sot nuk ndodh më në Tiranë që të ketë një zjarr që të shohësh një gjë të tillë. Pra, Tirana Viti Zero, për ta përmbyllur me dy fjalë, është një arkiv surrealiste. E kinemas që kam bërë unë, të paktën është një arkiv e vërtet, po dhe një surrealizëm ose një arkiv surrealiste. Unë nuk di sa mund të qëndrojnë këto dy terma, sepse është gati si një gjë që e ka ekzistuar kjo dikur, sepse është i njohur fakti që bashkosit gjën më të parë që harojnë është koha në cilën kanë jetuar. Zotë Koçi, me që jemi në fund, edhe çfarë keni menduar për të sjellë sërish në skenën shqiptare? A, po punoj për dy filma, një film në New York, që quhet, ka një titull Motrat, s'ka lidhje me kulturën tonë, falësh një film me një ngjarje që ndodh në New York, sot, me dy motrave të cilat se kanë takuar kur njëra tjetrën, edhe po punoj për një film i cili do gjirohet në Makedoni, në Tetov, dhe në Marsilje të Tetovës, dhe për një skenar që quhet Shtëpia Orientimit Ekstrem, si në kam në dorë, si në të agjërë në Tiranë, në 2015. Këto dytë parë duhet i bëjë brënda këti viti. Shumë shpejt, duke qënë se Sapo është mbyllur dhe... Po, është një kohë... Po, më pëlqen ritmi i lartë. Nuk e di nëse do të ja dalë dot, po këto janë ato që po bëjë aktualisht. Unë të rojë shumë suksese dhe të falenderoj shumë që ke qënë sot i pranishëm dhe ndam këtë biset bashkë. Edhe unë ju falenderoj juve, përftesën. Të falenderojt. Ndëruar miq, do të shkëputur në pak qasë dhe do të shkëm në publicitet. Nderuar teleshikues, tani do të ndjekim trailerin e filmit Amsterdam Express, disa nga prapaskenat e regjizorit dhe skenaristit Fatmir Koçi. Ever dealt drugs? Trafficked women? No. Po e tje? Për Shqipnia. A i s'ka pare. Po pëse nuk të regojnë aj? Edhe unë jam të kohë! S'po këtoj pëse bëjmë ndërtoni gjithë të shkinur, ja? Du me bo shpinë teme! Qa punë e për shtetje? Qa djetë? Unë kam punu si kafsh atje, për ne dy, për shtëpinë tonë. Nuk di si doja bëjt pa ty. Që arët në Amsterdam? Me punu. Burg, që ndodhi? Ka për faleta. Të kam harru pamin. Don't fucking touch me. Why are you so cold? Thank you. Press, kom pun për ty. This is a permit for the Netherlands, that's it. Dhe shprendaje, mos hinë mua bet me ta. A jem vlazen, gjako, t'jemi bes, a di shka dhe me thona je pun. Pare t'ma dhe o buë. Biznisin e musafirin duhet në respektue. Pare t'i dua! Kje për një mund, shut the fuck up! Të mendoj që të ditë, më ka marrë malli për ty.
Kjo pra ka qenë gjithçka që kishim përgatitur dhe për këtë puntat, unë falenderoj që keni qëndruar me ne, do të rishihemi sërish javën e ardhshme në po të njëjtën orë. Deri atëherë, mirë takofshim.